Ju lumt. Sa të mirë ishit. Një instrumentale jashtëzakonshme, e cila paralajmëroi edhe një kompromis të dashur miq. Mirë se erdhët edhe në një edicion tjetër të Talk Show Kompromis. Gjithnjë me mua janë më të mirët e mi dhe tuaj, Jehona Shaqiri, gitarë dhe vokal. Shkëlqimi i cili shkëlqen në synt. Meri Gleni në klarinet. Dhe Besniku Ari në... Në qka? Bateri. Do tjetë një show pak sa më i veçantë, pak sa më ndryshe. Kam tre personazhe shumë interesante, tre personazhe që të gjithë ju i dini, i njihni, i përcilni, por si duken ata nga pjesa tjetër e skenës, nga pjesa tjetër e ekranit, nga pjesa tjetër e stadiumeve dhe salave sportive. Zonja dhe zotri në kompromis, misafiri imi parë është Sami Ademi. Hajde, Sami! Sami, mirë se erdhe. Mirë, mbrëma, pas 25 vitesh, po ta kthej borxhin. Dikur, u dheqja një emision në Radio Shkup, ku e kam fillu karierën gastareske, erin një sport arktim. Dhe unë kam qenë shumë njëri. Dhe sot, ja, takohemi tash në cilësi tjetër. Jetës kur nuk i dhjetë. Nuk i dhjetë asë njëherë. Sami, pozita nëmër një. Falim dhe, nderi shumë i matë. Vazhdojmë edhe me një gazetar tjetër sportit të dashur miq. Besoj se të gjithë e njihni. Mahir Thaçi. Mahir. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta në misë ndojnë. Kanë shumë zderë. Letë keni ju atje në sport, kjo është pak ma glamuroze, apo? Ka emocion apo s'ka? Ne nuk kemi emocione, por shak se si të dhezin në kamerat, jemi persona tjerë. Pozita nëmër 2. Edhe një mysafir tjetër shumë special, një gazetar shumë i njohur të dashur miq, Faton Zylbehari. Faton, unë thash mike. Faton, mirë se erdhe. Si ndjesh? Gjithmonë bukur. Me një shtëpi tjetër televizive? Po sigurisht është bukur. Po me miqtë e tu dhe me spektatorë, sigurisht. Skena pak ndryshe me këta persona që do jemi bashkë, por gjithsesi ju falenderojmë që nuk e di si keni vendosur të na zgjidhni pse kështu erdhi, por gjithsesi jam i nderuar që jam këtu. Pozita nr. 3. Mirë se erdhët edhe njëherë. Besoj se ndjeni mirë, lirë. Gazetarë zakonisht pyesin dhe kur ata i pyet dikush e kanë pak fështirë apo me automatizëm kaloj në rolin e gazetarit. Qam që, do filloj me ty, do thrasim emrin për gdhelës që thrasim gjithne dhe... Erdhe më kërkuan në televizion, thanë, një Sami në duhet. Thanë, nuk ka të tiju. Sami... Pas taj me qamë që, a, po, qamë që këto është, kjo më kam betur nga një ishë kolegimi, i cili i ndjerë një gazetar shumë i njërë, Lutfi Turkeshi, Sami, Sam që, qamë që dhe prej atëherë me këta emën, ma të e përmë njërë me këta emër se në emërin tim personal. Shumë respekt për Lutfi Turkeshin, ka qenë një nga gazetarët më të mirë, më analitik, i cili ka bërë emisionit djash zakonshme Radio Shkupin. Fati mirë është që vajzën ti e kemi në kolege, e cila vazhdojnë misionin e bëbajt e saj. Sigurisht, bëhet fjallë për një personalitet, për një imazh gazetareske, reportajist, qëfar do t'ja kishtë në ndja, zdo televizioni apo radio e ta ketë në radhët e vetë, ami. Qam që e adhuruje si sportit ke qenë gjdoherë, ndoshta je marë edhe kështu në mahal me shokë për me miqë, por fillimi gazetarisë tënde nuk ka qenë sporti, ka qenë Radio Shkupi, kanë qenë disa emisioni interesantët kulturës, a e di unë. Avni, kam pasë nderin, ta them drejtën shto, të lundrojnë në disa zhandret e gazetarisë. Kam filluar me reportaje, kam filluar, sidomos fauhim gazetareske, kanë qenë tema sociale, dhe asniher njëtë nuk do t'i arroj disa emisione cilat ka nën gjurë, jo e të në murë si personalitet gazetares, por edhe në opinion besoj aeroplanat parën të fiturimi. Ishte momenti ku shqiptarët me të madhe praktisin vendin në vitet e 90-a, kriza e madhe, shpërbërja ish Federatës Jugoslave, kështë të beratë.
amra në botën e qërodirave, getot e shkupit, Gazibaba, Dijoni, Serava, Brazili ka favelat e vetë, por edhe shkupi ka favelat e vetë. A ka ndryshuar diçka prej atëherë deri më sot? Pa ka ndryshuar, janë ndërtu shtëpi, janë ndërtu ndërtesa, kështu të larta, por ashtu kur si don. Ato rrugisa kanë mbetë. Ashtu kur si don, edhe më të ngushta. Edhe më të ngushta, tash pse nuk e di, nuk është momenti dhe nuk është ndoshta as koha, as vendi për të biseduar për ato, por pikrisht është vendi. Gazibaba mbetet pikrisht, Gazibaba. Është por, një nga lagjet më të bukura, më të dashura, më të mira. Një nga lagjet që kanë dalë shumë emra. Emra po, një dhe jo vetëm nga Gazibaba, një Shaban Sejdiu, Aziz Salio. Është Serova, është kjo pjesë. Është kjo pjesë e dytë, pjesa tjetër e Shkupit të vjetër, un kam dëshirë t'i them, sepse nëse flasim për Shkupin dhe shqiptarët, ky është Shkupi, këto janë shqiptarët. Infrastruktura është diçka tjetër, po ne jemi krenar ashtu si jemi. Maksi, voni kyçur në media, ndosë e nga gjeneratat më të reja, e njëta pyetje vlen edhe për Fatonin, kur e dëgjoni atë botë Samiun, si ju duke juve? Pa, e një gjë që ndoshta nuk do të arrinim në atë kohë, në atë moment, mirë po gjërat ndryshohen vazhdimisht, ndryshohet edhe jeta, ndryshohet edhe pjesën e dinamikës jetës, natyrisht duhet për shtatë çdo vazhdimisht. Ne kemi dëgjuar Samiun, por ndoshta kemi ëndruar të jemi në atë pozitën e Samiut, se si është, si duket, si ndryshohet, si gjirohet, si bëhet përgatitja e materialit që ishte, ose video, ose radio. Gjitha ato gjërat vetëm ka qenë ëndra, se ne do të kyçemi në këto media, të vazhdojmë me këtë jetë, me këtë stil të jetës, nuk kemi paramenduar. Unë për veti flas që kam filluar shkollën e mesme ka kryer për elektronik, rryma e dobët për diçka tjetër. Tash futboll. Tash ky futboll që është një gjë e kundërta e gjithasaj. Mirpo ky që ime e vërtet ka qenë në ato vitet 1994-96 në radio, Radio Arta Orion, i cila ka ekzistuar vetëm 2 vite, për fat të keq. Një bazë e cila ka nxit. Atëherë më bëje konkurrencë mu. Po, pa tjetër. 94-96 kemi qenë në radio, e cila ka kultivuar një muzikë, e cila kishte çdo herë problematik me atë, të themi, kiç ose shund, e radio ka qenë e cila ka kultivuar vetëm muzikë të mirë, muzikë të pastër, muzikë të mirë, muzikë të pastër, të mirë shfaqur. Shqipe dhe pikërisht ti ke qenë ai që ke bërë përzgjedhjen. Kam përzgjedhjen. Unë kam bërë përzgjedhjen, vazhdimisht kemi qenë në atë luftë, pse ju nuk lëshoni shund, keni para atje, do të keni më shumë në mjete financiare. Ato pronarët kanë vendosur që asnjëherë mos lëshohet shund ose këngë që nuk i përkasin nuk ja vlen traditës tonë shqiptare. Me gjithë ato dhe kanë qenë kohra më të mira për media. Më të bukura kanë qenë, me të vërtetë, për media. Kohra të mira, komunikologjia, ata që mbarojnë komunikimin, apo? Ata flasin dhe pak më dhe për Faton, edhe takoj njerës, krejt. Jema i rrisët gjithë në këtu dhe të kemi si sugar, do të thoja, në rastin konkret. Nuk jam duke privilegjuar Samiun, por Samiun është gazetari parë televiziv që ka komentu dhe ka bërë gjërat ndryshme për sportin. Ti ishe portier një kohë, mirëshe me sport dhe zakonisht gazetarët e branshës të gjithë duam t'i dim, t'i njohim, sepse duam edhe të promovohemi të ata. Samia Demin, kure njohë e Faton? Zërin apo Samiu? Po fillimisht zërin, unë besoj, se Samiu, në digjo, ne jemi të pariqëm. Absolutisht. Kam një dhuratë nga Perëndia, e kam në ngjyrën e zërit dhe ajo ka ardhur nga nalt. Me punë nuk arrijet, ajo. Absolutisht. Unë gjithçka edhe falenderoj. Edhe tek vetja ime, sepse nuk është se bëjmë një punë që se bën askush tjetër, por gjithsesi mundohemi ta bëjmë mirë për të futur elemente të reja. Puna e zërit tani do marr pak prej mbrapsht, do lidhem do nis prej këtu, më ka bë vaki tani më 10 vite me gazetari profesionale. Më ka bërë vaki kur dikush kanë dëgjuar me shpinë, këthyrë e këthe, ti aj, me zërin tim. Asë njërë se kësha menduar sepse zëri dikush, sepse thjesht kur e merë punën me modesti, nuk është se avniu kur del jashtë, unë jam avni qajlu. Thjesht jenë një njëri si kretë tjërët. Sigurisht. Dhe kjo më ka bërë, më bërë për shtypje kur njërzit të njojnë për zërin, për më shumë që flasë për gazetarit televizive, dhe më thënë t'i shfaqesh edhe në aspekt figurativ. Êshtë pak i rituse kjo?
Vdiqen njerëzit prej neve gjithë ditën, i kemi bezdis me ftyra tona, shumë herë nuk na njohin me ftyra por me zë. Sigurisht, sigurisht. Të ndërlidhe me Samiun, unë jam inderuar që jam këtu me dy bashkë mysafirët, sepse Samiun prekur di, unë prekur shikoj futbol apo sportet tjera, jemi mësuar me atë zërin e Samiu dhe thjeshtë në një mënyrë është ai udhërëfyesi që ne gjeneratat e reja kemi ndjekur më pas. E pyetët më herët ai mbase nuk ta thatë çka ka ndryshuar sepse foli për infrastrukturën. Ka ndryshuar shumë sepse ne sot e kemi më të lehtë. Ne kemi sot internetin, është bota është koha e teknologjisë dhe arritja deri tek informacionet, domethënë është shumë e lehtë, por më shumë që tani secili ka atë privilegjin apo mundësinë për të bërë një foto nga kudo që qoftë më larg ta transmetojë botës. E tani Samiu atëherë është dashur gjithçka të shkruhet, gjithçka të vë, por pastaj mënyra e montazhës, incizimeve këto gjëra janë gjithsesi të vështira, se kisha menduar e kam ndryruar, por se kisha menduar se një ditë sigurisht që do jem pas hapave të tyre, më duhet ta pranoj. Sigurisht nuk është se do i bëj tani Maxit ndonjë reklam. Por në fillimet e mia të gazetarisë sportive në televizionin Kohën Tetov, më dhanë shansin dhe të parë dhe gjithmonë unë i falenderoj publikisht. Thjesht unë punoja te Koha, por televizioni Alsat kishte blerë në aso kohë të drejtat e transmetimit televiziv të Bundesligës Gjermane. Dhe sigurisht që shifja e ndëgjoja Maxin, edhe atë se kisha menduar që një ditë do jemi koleg. Tani kur po flasim, ne kemi 9 vite bashkë. Kemi punuar, kemi përjetuar shumë gjëra të bukura dhe unë jam krenar që ata thjesht mund të më thrasin koleg. Sigurisht, jeta vazhdon dhe ne më të mëdhejt mundohemi që gjithë diturin ton tua transformojmë atyre që vinë, kur jemi aty se pse tëftova aty. Në art thohet qëndisje. Të gjithë qëndisin, po kush e qëndisë më mirë. Unë si gazetar, ju treve ju kam pa më të mirë, duke mos i ofenduar të tjerët në asnjë mënyrë, sepse të gjithë janë meritorë, por ja që u kam përcjell, u kam parë dhe më jeni dukur si më të mirët, ata që e bëni më së miri punën tuaj, që i komentoni, që i prezentoni ato emisione e kështu me... Falë, sa kona ke ndjekë? Për të kalu provimin, sa këllë dhe? Unë jam aji cili të bëjë pytje, ju vetëm do të përgjigjeni, tash mos them gjithë kohës ju kam djekë, se sa mi ju e dinu nësa e për cjeli sportit, por ka edhe gjëra që për cjeli. E para pytje si kletë? Unë parashtroj pytje, Faton, se e ndërprejme misionin në rrishë, ose jeki, në dihë, mom zemë. Imi bo pak si psikolog, kur kemi mysafir të drejtimeve të ndryshme, dhe mini heru vrejt sa hynën, pak ma të fuqishëm, vokal. Më mlion mu me gjyku, në shkoj kështu. Forte, mesi, mezoforte, edhe piano, sugari. Edhe? Piano. Piano? Ashtu po vren, shive, diri të unë po vjen piano, mezoforte, forte. Si në bas veshit tem. Mu më përqesh shumë ky... identifikim ky emrim i këtyre dhe para se të fillojnë këta të më parashtrojnë pytje, ti më ashtrojnë me një pikë të bukur muzikore? Shkojnë me një forte bashkë krejt. Ajde, zema. Gati! Atire, për gjitha adhëruste e sportit, kuptohet, edhe mos t'i harrojmë tifozat e flakë që i kemi. Gati! E që si në tifoza edhe një ihe një, dy gjama tani via via është Kosova është Shqipria resi zemë qifteria së e mëve o Shqipnia gjama tani via via është Kosova Shqipnia o resi zëmër klarineti sa e mëve o Shqipnia më hej kam një lopi konsia Shqiptar e kur
Dhe lumë, zemra ime. Qam që, kur jemi të zhurma, të ato ndeshjet futbolistike, si të komptare, si këto euro... Me ekipeve të ndryshme, po. Cila është ajo ndjenja është zakonshme që njerëzit dalin prej vete, fansat e futbolit, cilët janë me miliona që në mësë shumë ti në botë? Ko është ajo enigma? Ko është po, ajo adrenalina e tyre? Shif, Favri, zhurma në stadion e bën edhe ndeshin vetë interesante. Dhe në thotë, sa të jenë më të zhurmshëm shikusit apo fansat, si si quajnë tash në kohë të fundit, aqë më tepër është inspirimi tek futbolistët është, për të adhën maksimumin nga vetja. Kur të jetë parasysh se sot futboli është ndër industrit më të zhvilluara në botë, ami, me miliona e miliona euro derdhën sot për individ, për futbolist, dhe do s'do nuk ka logjik në botë e cila mund të justifikon, futbolin dhe filozofinë e futbolit. Futbolli është një luftë, do të thekshtë, një betej. Ka sulmues, ka mbrojtës, ka general, ka portier, i ka gjitha elementet që i përbën një luftë, të them, në thojzë ashtu. Kështu që sot futbolli është zhvilluar në një industri, pra po them, në një industri marramendëse, e cila është edhe shumë profitabile. Për shembull, Reali Madridit, nëse nuk gaboj, këtu janë edhe kolegët e mi, pra Fatoni dhe Maxi, një Gareth Bale, i cili i ka thyrë gjitha rekordet, kur janë në pyetje, kalimi i një futbolisti prej një skuadre në skuadrën tjetër, Reali Madridit për një muaj vetëm nga shitja e petkut, nga shitja e dresave, do të thotë, e fanelave, ka nxjerr diku rreth 20% do të thotë të asaj që ka investuar në këtë futbolist. Kështu që sot do s'do futbolli është diçka shumë e dashur. Jo rastisht shohim edhe gjinin më të bukur nëpër tribunat e stadioneve më të njohura, shohim femra, nise të bukura, të cilat tash avin për t'i përcjell ndeshjet më tepër, apo futbolistët, për ta zënë një futbolist, nuk e di unë, kisha nderin dhe respektin të jem këtë verë në kampionatin evropian në futbol. Aty pash vërtet, pash gjëra pos lojës e futbolit. Futbol këmë shikua, një këmë shikua, në është më këtë djatës, a ma vërtet. Pa ato dilëshin të i parasinë. Po, ato ma premi në rrugën, edhe one, ju të isha largonu pak se jem të mi shikuar futbol. Por fush veprimi shikimit është avnik shto është në tëtë. Sigurisht. Do të shikësht edhe djatës edhe majtës ashtë. Max. Sporti është i dashër. Unë e jëm krenar që e du sportit. Vetëm edhe ni, të fillim, unë ju kom të regu shpesh kolegve. Unë e kam fillu karjerën në Vardarin e Shkupit të luaj futbol. Dhe ka dashtë rasti, kam qenë njoj disciplinum. Kam kalun Lepens të Kaçanikut. Aty kam dhonë dikur rrëth 70 gola për 4 vite. Avni. Dëbetohem në gjdo kënë. Dëgjohem pjesën tjetë. Dëbetohem në gjdo kënë që goli që më spaku kom qenë në fësajt ka qenë dikur rrëth 10 metra. Me ka ke lujt që jam qeve shkallë? Kemi lujt me Bocin e Ferizajt. Kemi lujtur me në Predokun e Istogut. Kemi lujt me Budishnostin e Pes. Kemi lujt me Zvezden e Gjilanit. Kemi lujt me Lirin e Prizrenit. Dhe rëtheri s'ka guzu kur ta ngrit flamurin. Unë kur kom dhe në gollë e kështë thyjë. E dresonim në aty në zhveshtore, daj, eckja bëjke, eckja të golla. Unë e zisha në shosha aty një këndë, e zisha, nësi ishte verë, ku është mahije, nësi ishte dimën, ku pak ma djelë, ku ka, dhe mund të krenohëm me atë. Ke pasët një lëk, edhe edhe në lëk, që amë që. Atër s'ka pasë kamera, si kur tash, s'ka pasë, për shama syri Shqiponjës, nuk ka pasë teknika, nuk ka qene avansume si që shtash. Të më kishte thënë mu para 30 vitev dikush se do del një mekanizm i vogël, do t'a veshëm vesh dhe do t'flasishm diken në Amerikë. I kisha thënë, ty s'po t'a gjeka, po, jo, i kisha thënë, ty s'po t'a gjeka i lasin, as hoxë, as pohi s'po t'a gjeka, bati. Ta më bota është një shumë për para. E prishim më abitin do të. E po t'a shumë abitin, do t'a të avni, ku përdo shumë gola, gjithë t'a kumë qenë pozit, jash loj, ama, ka qenë faktor tjerë, cilët i kam determinu më ato gola. Mirë, gjithë ato gola, që amë qenë. Po. Se zvazhdove t'japisht tjerë, hala.
Dulli ofsaidi. Kisha dëshirë, po më identifikuar në fund dhe më preashtur ashtu. Edhe se kërë e kokën braba asë njerë. Jo, pa disi kërë e moshe e bërit vetë. A jo, nuk besoj, nuk besoj. Dijo? Pa drejt e kanë... Sigurisht, sigurisht i kanë bërë pa drejtësi. O, që jam që i kanë di që këmë bërë futbolisti mirë dhe me që linë të kanë bërë. Po, sigurisht. Këtë gjelozit në amytën, në amytën krejt. Maksa gullaj këdo në ti? Une nuk i numëroj atë në shumë. Ne kemi tradit që të jemi në turnin medjave. Hunga ma si vjetë hunga bët, ju interesat. Hunga ma si vjetë hunga të vëndi. Pak e qudiqëm ishte. O garan fatoni së kona aty se s'kishit mujt me hupi. Do shta vaja është arsye kërësore. Mirë po, ne urejtë parë, pasë 7 viteve. Redaksia më të vës, që nga ka mundur mas 7 viteve, që kemi qenë aty pa diskutushëm, delim finale pas një disfat, bile-bile dhe një turnej kemi vazhduar me një gollë pranuar, ose 2, së mbaj mend. Në thanë, gjitha fitore me diferencat mëllajat gollave, por, anën tjetër, për 2 gollet pranuar, që disa ndesha është me të vërtet mirë. Ashtë që nuk i numërojmë gullet. Herave tjera duhet keni respekt edhe kujdes ndaj lojtarve t'juj, sepse një mbrojtës i mirë, i cili karjerën e ti ka fillu si mbrojtës, nuk është letë mos ta keni në ekip. Faton, fillove si mbrojtës. Portier. Portier. A i dhëtë mbrojtës? Mbrojtës që luon për e portierit. A, si portierit. A i që mbroj portën. Mbroj portën, po, ta mbroj portën, dikush. Pse vendose ti është portier? Herët, ke fillu të e Shkëndija, po? Sigurisht gjithë fëmirin. Garan që nuk ka ditë futbol, që është. Mbrëm. Ka me duqe është më letë. Mbrëm, më letë. Në thëmë flasë, një natë për para se të gjirohet këj emisioni, kam bërë 5 gola me një termin me shokët. Sepse... A ke identifikim? Jam lodhur duke qëndruar në port, dhe ku lojmë për qef, kam qef të luaj për para dhe të... Thjesht, kam qef të luaj me topin. Si fëmi më kanë identifikuar dhe me thënë në të garat shkollore, flasë shkolla fillore, nisnim disa gara dhe një fshati ishtë pak si tabu, fëmi nga fshati, më vinë nga Stremnica e Tetovës, të delë, por ne ndodhëm një generatë shumë e mirë, që arritëm të marim vendin e parë në Tetovë, për pas Gostivarë dhe në garat republikane nga... E theva gishti mund të kap kamera këtu, kam të këtë gishtin e thyrë, kujtim. Shif, nuk është, nuk u drejtu asë njëherë. Ja, duhet të intervenojmë ka kirurgji plastike, ta është regulohet, bojt. Jo, kam qef të kema, shtu kujtim. A, jeshtë jetë. Ka vendin e nënë në gara republikane, dhe më thonë shkolla fillore Ibrahim Temo nga fshati Stremnicë. Dhe më thonë, aty më panë, faktikimi që arsimtari edukatës fizike, më thotë që duhet të vazhdosh në dikund profesionalisht të gjërat filluan të marrin kahje pozitive nga generata në generat, dhe tani nuk është mirë, sepse ka shumë portier që kanë bërë karierë të madhe të cilë nuk e bërë aun, por një ndër më të rritë në Shkëndi në ekipin e parë që e më aktivizuar me 16 vite e gjysë, kalova në ekipin e parë, sigurisht me kontratë dhe me rogë që merja. Kjo pas taj ndodhën disa gjëra për cilat nuk dohtë... Ishte mi roga atëra, po tash Shkëndija është në formë? Jo, tash nuk rasovë. Tash Shkëndija ka standarde, mos them, këtu në Balkan, në ndër më të mirët, por sigurisht me Vardarin bashkarisht. Atëherë, për një djalë të ri... A pranoj për tjera të shkoj unë? Nuk dhja pranojnë, por provojnë. Dua të dalë të këtë turneu që thatë, pasi që u largoha prej karierës si futbolist, dhe me thënë, vendosa më zvazhdoj, duhet të shkoj dikun tjetër, u kapa për gazetarin, edhe kur vinde punat luem futbol, do luem në për termine, ata që s'më njënin, se më parë kisha marë profesionalisht me këndë, u vinde pak si habi, o, po ti mbronë mirë, ata levizjet thjesht, dikush që ka ushtruar, që ka punuar një gjë në mënyrë profesionale, është vrejet me një, dhe kemi kaluar shumë mirë me Maksin dhe me gjithë kolegët tjerë, radiosportive që organizonat turneun e medjave, 8 vitet e fundit, 7 herë të fitosh, një herë një disfat në finale, faktikisht. Ashtë. Në finale, gjithë në finale, edhe ishtë knajtësi. Tani, ne undam në aspektin profesional, unë për momentin jam të televizion i shenja, duhesht edhe të ndroj ekip. Ekip? Por... Edhe kemi luajtur njëri kundër tjetër. Dhe me thonë, e bukra ishë kështu. Tash, një pytje, kur shkove të shenja, i mundet Alsatin?
Jo, dolëm sepse shenja. Kështu, në turneun e parë, në turne. E keni korrigjuar. E kemi koordinuar. Jo, nuk arritëm, nuk arritëm të fitojmë, nuk ishte merita ishte gjithve, por kur i pyet se sa gola ka dhënë Samiu, sa gola ka dhënë Maxi, mendova se më pyetesh sa gola ke dhënë, unë isha që pranoja gola, nuk shënoja, sepse ti je fort, por edhe kam shënuar, ishte një vit dy gola kam shënuar. Dy gola ka shënuar në. Domethënë si portier në një turne dolëm të parë, po edhe kam marrë çmimin, mendoj portieri më mirë. Unë mora, unë fitova, Maxi e mori. Ajo lidhja avni, kemi kalu vërtet shumë gjëra bashkë me Maxin dhe prandaj është një njëri, sigur mos ishim ndarë profesionalisht, sigurisht që nuk nga kështë eftuar të dive sonde. Jo, njërin do të eftoshë se tjetëri nuk kishtë kohë. A ishte shefi. Po. Jo, a ishte shefi. A ishte redaktori dhe sigurisht që do bëgi. Mirë po puna është kry, sigurisht. Profesionalizmi është profesionalizm. Absolutisht. Edhe ne në kolektiv kemi jashtë zakonisht harmoni. Mirë po puna është punë dhe mbarojmë, nuk e keq përdorim asnjëherë se unë jam shefi apo ti je shefi. Jo, maksimum. Kjo më pëlqen shumë. Pastaj unë kam qenë promotor, më thojza nuk dua të tingloj kjo si narcis, po i medjave, i bashkëpunimit, nuk ka pas nevoj asnjëherë që ti urej Alsatin, Shenjën, TV21-in, apo televizionet e tjera, era që ishte. Çdo herë kam ftuar dhe më kanë ftuar dhe ashtu kam menduar se kontribojmë shumë më tepër në atë mënyrë kur ka bashkëpunim se sa kur ka urrejtje. Andaj unë sonte ndjehem shumë mirë që është Samiu kolegu im, je ti TV Shenjës, është Maxi Alsatit. Nesër sigurisht që do të jenë edhe shumë kolegë të tjerë të branshave të ndryshme nga televizionet e tjera, sepse kështu vetëm duhet të ndërlidhem këtu për çpak, sa jemi këtu te bashkëpunimi, ne dy kemi biseduar këtë çështjen prej fillimit dhe sa i përket mediumeve pjesës sportive, flasim për redaksisë sportive. Ne jemi ato të parë që i kemi lansuar këtë ide. Ato që i ke bërë ti, si të jetë një bashkëpunim mes gjitha mediumeve. Pa ma parasysh se kush çka është mund ta pjesë. Mund ta vërtetoj këtë Samiu. Samiu për herë të parë ka qenë në televizion Alsat në emisionin Pro Sports. Sigurisht. Ti mediumet tjera nuk kanë përcjell, nuk kanë bërë ato gjëra. Nuk kanë bashkëpunuar. Ne ishim ato të parë që doishim të hapim ato dyert e bashkëpunimit. Pa më parë se ku është çfarë mediumi, gjithë funksionojmë për njëri tjetrin. Ti ndihmojmë njëri tjetrin, që sigurisht. Me qëllim që sporti shqiptar në media shqiptare zhvillohet. Pavli, derisa flet në një shembull ke një temë caktuar në emision, sigurisht që është shumë e rëndësishme të kesh mysafir një gazetar sporti që vjen direkt nga terreni për temën të cilën flet dhe normal që mendimi i atij, analiza, vlerësimi është shumë më i rëndësishëm dhe më kompetent. Prandaj kjo ka qenë dhe ne sinqerisht është një nga pikat për cilat jemi krenar, tash kush don mund ta mohoj, kush don mund ta pranoj, por është një realitet me cilën publikisht me cilën jo, unë gjë që duket fshati, që duket ton kallauz si duhet. Sigurisht, un kam qejf gjëra ti flasim publikisht sepse thjesht bezdisem kur dalin falco reklam, domethënë të bëj qefin un ty dhe ti mua. Dhe në fakt pas shpinën ne urrehemi. Unë të garantoj që njerëzit mund. Jo, ne tash do luftojmë çdo kush ta bëj konceptin e misionit. Sigurisht. Ky është koncepti im edhe këtu unë shkruaj misioni yt. Ne po bashkëpunimi dhe kjo pjesëmarrja e dyanshme. Sigurisht. Unë jam dëshmitar eklatant jam këtu çdo kur u jemi drejtuar kolegëve të Alsatit apo Shenjës për ndonjë ndihmë, qoftë e vogël, qoftë e madhe, nuk kanë hezituar asnjëherë për të na ndihmuar. Çdo herë kanë qenë në shërbimin tonë dhe unë mendoj se madhështia e një gazetari është pikërisht aty kur faktikisht ai të del në ndihmë dhe normalisht kjo është ta trason rrugën e asaj për të cilën ke ardhur dhe qëndron të ditën ndoshta edhe 24 orë në punë vetëm e vetëm ti jesh i parë se ti jesh më i suksesshëm. Sigurisht. Në atë që e bën. Ky është bashkëpunimi. Unë kam vetëm fjalë miradije, fjalë falënderimi për kolegët e mi, por edhe ne në kuadrët mundësive asnjëherë kemi bërë nuk kemi bërë. Ashtu është, vazhdimisht kemi qenë një koordinimi mjaft i mirë në gjithë mediumeve, nuk mund të anashkalon, ne kemi bashkëpunuar edhe me mediat tjera, edhe ato të shkruara. Kemi munduar që edhe ato të inkorporojmë në atë pjesën tonë, mjedisin tonë, që spaku t'japim ne kontributin në zhvillimin e sportit të Maqedonisë, pjesës sportive shqiptare natyrisht. Po sa kemi arritur flasin edhe rezultate. Sa na njohin ato. Nuk ka nevojë me na njohë. Ne duam ta kryejmë punën tonë. Ta promovojnë sportin shqiptar. A e bën Mahiri apo e bën diku tjetër? Mirrama.
A jeni mirë si kaloni? Ne mirë, faleminderit. Kujo kam marr pak mingucën në mysafirët e tova. Mi fit disa fitjava. Kama lejoni? Kjo s'ishte planifikuar. Kjo është befasi e juaj. Është ka dhe befasi. Xhanani është e tillë, ka qeft provokon, ka qeft bot parashtron pyetje. Dhe nëse nuk doni, ne kthejmë Xhananin, së është e jona. Nëse doni, vetëm nëse doni. Do të filloj të sami. Ne apo pa konsenzus sami. Ata emisioni është i zotë jam mirë. Lirisht mundesh, lirisht ta. Mi tregon tre gjërat më me vlerë për juve. Tre gjërat më me vlerë për mua. Familia, sinceriteti dhe prapë sinceriteti. A jemi tip gjelos? A jemi tip gjelos. Ndoshta kur kom qenë majri, kom qenë, po tash koha e bëndë vetën dhe besoj se jo. Nga qka keni... Dhe një thmallin tim mirë. Nga qka keni fobi? E, fobi kom nga rruga e gjabë dhe pa fundë. Mjerisht atë e kisha elaboruar, për nuk është momenti edhe koha, pse nga se... Dhe tri tragedi shumë të rënda të cilat në ka ndodhë njëtë, kanë qenë me një rrugë të gjatë dhe të cilisht nuk i është do fundi asnjëherë. Për juve është më i mirë libri apo palestra? Bëjtë shumë libri. Ju faleminderit. Guzoj të vazhdoj të juve? Mos të jenë pyetje të rënda. Paka shumë jenë. Test. Gjota, Sami është i yni. Yni koordinumë për para emisionet, unë i shifësha ati bisedojshë. Ska lirë. Pika ma e fort të ytja? Pika ma e fort. Sinceritetet. Momenti i paharruar i jetës të ndë? Lindje fëmijëve. A e përkrahu Donald Trumpin? Donald Trumpin nuk përzihet me politikë, vetëm me sport. Jo, ti fuj cili skuadrë jem? Këta të në të mesë e sekret, për shkak se do të kemë probleme me publikun. Ti fuj boj për ekipin e televizionet asat ma. Ah, okej. Guzaj? A me ndonë se e më i mirë dhe s'ke konkurencë? Jo. Qka të bënë më të lumëtur? Kër jam i sinqert dhe kër ndëgjoj që tjerët janë të sinqert. Qka nuk e kuptuar asë njëherë? Jo sinceritet. A mund është ta përshkruish vetëm vetëm me tre fjalë? Zdua. Një ishte. Zdua. Okej, ta ndërë që? Më përgjën kër tjerët më përshkruen, sigurisht i qëndroj pas, vetëm shkurt i qëndroj pas një thënjës shumë të bukur që kam lexuar. Mos flit për punën tënde, mos bën zhurmë për punën tënde, punon në qetësi që puna jote të bëj vetë zhurmë. Faleminderit. Në njerë bën edhe zbën. Gjana, mos të që i përfundohë pytjet, jo. Po. Në gjdo emision, unë e kam një pytje që ta them ty. Cila është ajo, të lutëm? Edhe ti pysish mysafirët e mi, ti asë njerë nuk i pytje. Ma përkujtë edhe njerë. E s'ta përkujtojë në të titur e shtatë dishtë. Thajmë deri që më natën e mirë, kërkojnë jetë. Jeki mund të va parashtrojsh ty atë pytje, apo... Pelojmë bashkë me Xhananin për fundë, me të shkutarë me ty. Cile është e pytje? E kemi lënë për fundë, definitivisht. Është pytje shumë e thjeshtë, po ja që... Nuk më të gjonë, asë Xhanani, asë Jehona. Në the që do jetë emisioni qëtë, relax, era e dytë që të parashtroj pytje dhe më driblion. Dhe unë nuk përgjigjem, sepse ndoshta Xhanani do të kujtohet ndonjërë ndonjë mësafirit edhe t'ja parashton atë pytje. Êshtë e lezeqme, nga nga tjetër është pak bombastike, po... Ndoshta do të dëgjojmë dhe njëherë. Sigurisht e pregaditje, befasia vjen bak ma vonë. Në vjeshtën e shëmtuar. Si, para këngës. Ndoshta i ke lënë këtë befasi pak ma vonë, dëpësh. Jo, befasit të baron. Ja, befasia e radhës. Ndoshta ti kur në vjeshtën e shëmtuar. Kur gjithë të pini e një të shimë. Së hërëj të mudrat që mi pale E jetëm të shumë amore ti Ndo shta Ti kur në vjeshtën e shumë kumë Kur gjithë të bini me një të shi Së hërëj të mudrat që mi pale E jetëm të shumë amore ti Një gol pa paramendim. Si me ne e prishë, sa fillon të ndjem, vjeshtën.
si bjen gjethe, se si kemi dashur. S'po flasë për sportet tjera. Fute pianon. Më pyte diçka mu ta që jona deshet pys. Urda. Ty. Jeki, si kja e futbolin, si na e bon, na e prish filmin krejt. Sa ti e pretat momentin me hy gola, unë e gjithëm qërësjom aty, do këtë se ti e kishë dhona, e ke vrejtë. Edhe pse pas ka zgjedhaj ma mirë, mbrojtja është sulmi ma i mirë. Pa, pa, pa. Jeki faleminderit zemë, më kesh pëtu shumë sot. Shkëndia tifozët e vetë, Shkupit vetët, Prishtinat vetët, ajo kjo të vetët, edhe kove të fundi dëgjoj që ka një bashkëpunim mes tifozëve shqiptarë, mirë po, kam dëgjuar edhe që ata urrehen mes veti, edhe rifen edhe krejt, për mu si afni është pak e paqartë. Faton, pse vjen derit ajo? Ta shpërti fote e gjithë... Ka në rivalitet me zvete, kanë pak ma tepër. Shiko, ata janë, nëse flasin bashkë për tifozët, dikush që kur nuk ka hipër atje në tribun me ta, nuk mund ta kuptojtë. Më thonë, tullën i ju me ata të bisedon, nuk darisht ti kuptojsh asë njëherë, sepse ata kanë botën e tyre, dhe thjesht janë dy botra të kundër ta nga kjo realja. Dhe më thonë, dikush që thjesht unë kam hypur për t'i përvuar në tribun, por kam nisur të merem me futbol. Kur kam ndërprerë futbolin, jam futur në gazetëri dhe gjithmonë kam qenë t'ajo pjesa zyrtare. Asnjëherë nuk i kuptove se pse ata. Jo, e di sepse kam shok dhe flas, unë i kuptoj, gjithmonë dua ca gjëra ekstreme t'ua heq nga koka, por thjesht ta janë tifoz. Është një film shumica që e kanë në kokën e tyre, sepse t'ja marrësh një parull, një flamur kundërshtarit, është një fitore dhe debakel për atë tjetrin. Nështë atë tjetë duke të kretë kjo absurde. Shumë normale, mu më duke shohu, mu më duke shohu. Bëtë luftë për t'ja marrë, dhe më thonë. Pastaj, kur është një ndeshje, njëra pala, tjetra këndej, është e luftë a kush do jetë më i zëshëm. Ja, dhe natërishë në ato sharjet, normalisht dhe të në përcilën për zirë. Shahën, ne shumë e bëjmë këtu në Macedoni, shumë po i ingrejnë peshen kësaj punës sharjes, sepse shahën edhe në Angli, sigurisht jo Shqip. Me porosit të. Shahën edhe në Argentinë, sigurisht jo Shqip. A ka si sharje nacionale? Në Macedoni? Macedoni, po. Në Macedoni e di që ka, po. Ka. Në shtetet e civilizume. Vashin si cilën vend është... Barcelona, mos largojnë. Barcelona kërkon përmes klubit futbol Barcelona, futbol klub Barcelona, kërkon të bëj reklamën më të mirë të mundshme, sepse është një ndër klubet më të mëdha në botë, për të promovuar Katalunjën. Tani, kur klubet më të mëdha, apo Real Madridi, dhe me thënë, kundër Katalunjës, Barcelonës, është shumë interesant për Spanjën, të gjithë e dim se Spanja ka shumë pjesë, shumë ndarë, dhe kemi mundur edhe ta shikojmë direkt atje. Edhe a i shtetë ka shumë probleme në brendë. Pa ta në brendë, për dhe kjo bënë që atje bëtë një luftë madhe në tribuna. Unë do të të pjesën e tifosve, do të thejmë pak se ka tifos dhe ka tifos. Se ato nëse janë tifos, nëse donë klubin, a do të bëhe qëtë mos, që mos tjetë në donë klubit. Mi për ka tifos që varsisht, qëfar do ndeshë atje, qëfar do momentit tjetë, shkonë në donë klubit. Ne i shohim problemet ndryshme me hedhjen e fishek zjarëve në teren, hedhjeve mjetëve pirotehnike. Gjitha të janë dëm të klubit. Në fund, nuk i pagun e tifozit që e thjedha të, po e pagun klubi. Tu janë ato darjet mes tifozve dhe tifozve tjerë. Ajë që e dëm klubin, ajë nuk do të bënë ato. Kisha dashtë... Ma këtë të hiqet rivalitetit të egzistoj, por vetëdisim të ketë një kufi. Ne nëse arrim në atë pjesën që ti koordinojmë tifozët, të vinë në ndeshet të rahatohen, na që në futbol, tjenë spektakl të futbolit që mështë kemi probleme nga cmi me njëri me tjetërin, po të vinë me familit e vetë, me fmit e vetë, edhe kulturët e tjeti sigurët. Pse them këto? Se ne, Maqedoni, ende nuk kemi bërë atë kulturën, të jemi me stjuardë, me mbikëqyrës, edhe në tribuna, se që ka ndodhë. Se cilë nëse hudhat të pjesën e fishek zjarit, mjetëve pirotehnike, për gjigjet, nesër mas nesër mos tjetë e në stadion, nuk ka nevoj. Nuk di nëse ke parashiku pytje për më vonë falë, Sami. Nuk di nëse ke parashiku për këtë që thotë Maksi. Ne sigurisht që futbol i Spanjës, Anglisë, Gjermanisë, apo vendeve tjera është më i mirë se joni, por thjesht duhet të ndryshohet ai koncepti për futbol, mentaliteti për një ndeshje sporti. Sepse, aq jeta është dinamike, sidomos tani,
Dhe unë dua një të shunë në të djelë, të dalë me familjen, unë edhe e bëj këtë, sepse shoqja ime ka vite që vinë bashkëshortja në ndeshjet futbolit, tani... Nësa jo nuk e do në futbolin, ti nuk mund ta... Jo, ajo së pare jërë ka ardhë për më... Ajo ka ardhë për më pa mua, tani pastaj kemi shkuar bashkë, sot edhe vajza ime ka patur 2 muaj kur ka qenë për herë të parë në stadion. Në ndërlidhë më dhe pak më shumë. Dhe kjo është, do më thonë, kur do në regulohet edhe infrastruktura, unë duhet të them që Avniu me familin e ti të dalë të bëj një gjiro, të hajë një dark, të bëj shopping, dhe ndesha e futbolit të jetë gjëja fundit që do bëj në stadion, dhe nuk do vi Avniu në stadion, apo Mahiri, Fatoni, Samio, apo kush do tjetër, sepse shkëndia... e them shkëndia, sepse jam pjesë e shkëndijës, duhet të fitoj apo të humbas. Dhe më thonë, kur do e kuptojmë në këtë, atër do shmangen edhe problemet edhe gjithë konsekuencat tjera. E kur do kuptojmë? Sigurisht. Do të vedisojmë dalga dalga. Do kur do flasim sa ma shumë këshu në këtë emision, dhe emisionet e tjera. Edhe pak, tash janë të njëjt fansat e Balkanit, edhe Evropës, janë ma ekstrem tonë të apoma. Dalon mentaliteti, vetëm deshta të ndërlidhem pak të kthejmë aty, Barcelona, Reali. Një gazetari CNN-it e paraneve, derbi më i madh në botë është pa më dyshe Reali Madridit dhe Barcelona. Si e paralemre këtë derbi, gazetari CNN-it, emrin nuk jadi, jako marru, tha sonte takohen Real Madridi pushtetshëm kunder Barcelonës, e cila nuk e ndjen vetën pjesë teritoriale të Spanjës. Që dhe thotë se ka edhe politikë, nuk deshta ta determinojë në pytjen që ja të përgjizim të, jam i mërshëm atë. Por, ka edhe politikë, edhe në futbol, dalon këto animi në Balkan, dalon animi në vendet, do të temë shtetë Amerikës Latine, në Azia të këti. Por, deshta të temë që sot futboli është edhe i politizuar mjaftë. I politizuar. Atëherë do të pysë edhe një pytje tjetër, lezova një intervjist të ndën, kur kishtë Shqipëria me Macedonin. Ishe ti a i që duheshe ta komentosh. Po dhe e komentova. I lindur një rritun në Shkup, në Macedoni, ajo plaga jonë komptare andej, thanë që Samiu ja doli shumë mirë. Ka subjektivizëm në komentime, pytje për të tretë? Po, shifë, a ka subjektivizëm? Po, jemi ndë njerë subjektiva një. Mundohemi, ndoshta të përqendrohemi në atë që e di më së mirti dhe të ngelim aty pak më tepër, ndoshta të zgjatim muhabetin pak më tepër. Por ndeshja Shqipëri, do të thotë Maqedoni, ka qenë një ndeshje për mu, ndeshje karjerësime ka qenë. Pse karjerësime? Nga se kanë luajtur shteti im amë, kundër shtetit të cilin jetoj, kundër shtetit të cilit ja dëshirë gjithat mirat e kësaj bote. Dhe se këtu kam lindë, këtu jam rritun, këtu jetoj. Dhe ka qenë ajo një ndeshje ku dëshira ime flak ka qenë të mbetet rezultatin të është të barës të mbetet dhe ti tregojmë botës se ne shqiptarët kemi civilizim dhe edukatë sportive. Kështu që momentet janë të shumëta, cilat nuk më kujtohon për momentin, por me gjithat e gjatë komentimeve dhe gjatë artikulimit të fjaleve, mundohemi në atë moment të themi më të bukurën që e dip, kanë komentuar me cindra e cindra Loja dhe Maxi edhe Fatoni, kështu që une zakonisht në atë vokabularin tim sportiv, mundohem të jem nivel edhe të jem shumë i qartë, jem nga se profesioni gazetari lejon jo plagiat, do të them vjedhi shtu në thojza. Fjallë të bukura, të marish, nëse të ka pëlqyër ndë një mendimi bukur i ndë një kolegu, edhe ti do të apërdorësh, pse jo? Sami vetër se vjetër është të pjesë. Gazetar, sporti, dhe komentator është diçka... Normalisht, normalisht. Ishim të komentimi. Të komentimi ndryshme. Do të ndërgjyjt e komentimi. Do maksin të dëgjosh. Ua, gol! Apo e kunder ta... Dalimi është që është ajo lidhja prej nga e merat punën tane, zanatin tane, zejen tane. Ne kemi dëshëruar që vazhdimisht të kërkojmë një linje tjetër nga Serie A, nga Italia, që t'jemi sa më të zëshëm, sa më objektiv në atë pjesën se qka ndonë të teren. Nëse ndonë në një moment të teren që ndoshtë të afrod nga të golit, unë do të vikasë. Unë dore, shtoj zonin pak më shumë, që ajë njeriu që ka shku të kuzhinat, merë diçka të vjente para ekranit të shëfë se që ka ndodhë.
Ajo është moment që provokon ndaj këtij ekipi. Moment që provokon pas ke simpatin ndaj këtij ekipi apo tjetrit. Ka dallim komentimi. Ka dallim, nuk ka dallim që ku është subjekt. Vetëm pak faton te subjektivizmi duhet të ndryhim. Sa ke çesh kur je më i vogël faton. Është pjesa e Samiut. Vetëm unë ti do të jem në emision. Subjektivizmi te Samiu theksoi që ato ndeshjet me të vërtet ka emocione. Ne dy bashkë me Fatonin kemi qenë në ato pjesën e emision transmetime drejt për drejta në derbin më të madh. Që tha dhe bashkë kemi komentuar 6 El Clasico. Bashkë El Clasico të kemi komentuar, mirë po askush nuk ka ditur se për kë ne anojmë. Sigur. Subjektivisht jashtë. Nuk vëzën të pozicionohet komentatori sportiv asë si. Një ekip, po. Mirë po ka desh me kondrështu njëri tjetëri. Edhe në ato ndarët, në ato hedhen e shortit, vazhdimisht Fatoni ka fitu. Zder Fatoni ka fitu. Zder ka fitu, se e ka me ekipin e vetë. Vetëm edhe... Jo, në binte dhe shifë, sa mi më falë, pas e tha, këtë pas njerë se kemi thënë publikisht, dhe më thonë, mua më ka bëvë aki, më bukra ka qenë kur dikush më ka akuzuar si e tifozi Real Madridit, sepse s'jam. E tani, dolja jo që je i Barcelonës që është e vërtet, për faktin që ne kur unë damë, Maxi do mërë të Realin dhe komentonim bashkë, unë Barcelonën, të gjashtë të ndeshje t'i fitoj Barcelona. Dhe tani, kur Barcelona do bëj gol, nuk mund të bëj që të gëzohëm, sepse... Sepse nuk mund të gëzohesh. Kje parasysh, e tani, subjektivizmi, unë e kam thënë gjithmonë, sepse për mua, personalisht, komentimi unë e ndaj shumë me gazetarin, me profesionin që bëj. Stadiumi më i lartë nga gazetari është komentimi. Komentimin unë e kam diska shumë të shumë. Qesh komentator është madhe e madhe është. Edhe kur ma përmend dikush, dhe më thënë, në më profesionin tim, nëse unë kam aftësi të moderoj një mirë një emision sportiv, apo të prezentoj mirë lajmet, apo të bëj një lajmë të mirë, komentimi është gjithçka shumë ndryshe, një gjë plus, një afinitet shtesë, dhe për të cilën unë kam harxuar shumë kohë. Do të thonë me orë të tëra, me natë, ku thotë Samiu për të marrë prej të tjerëve. Dhe shpesh më ka ndodhur, do të thonë, kam gjetur atë mesin, ku duhet të jetë, jo mesin e Barcelonës, por midisin. Tashmë fillove që apet për mesin për Barcelonës. Jo, midisin do të them. Non stop, midisin. Për qenë se ku është më e mira. Do më thënë, ka komentator që bëjnë hajgare. Ka momenti që unë kam futur në një shaka, por aqë. Mës dalësh për seriozitetit. Por sërisht të qëndrojsh ati. E tani, ka njërës që kërkojnë, pëse ti nuk bënë si bënë ata, nuk i pëlqeja ata rapt, apo braziliant, ke parasysh a hynë goli, ndalet, del një reklamë edhe a i bënë, go, e s'pë pëlqenë se është artificiale. Unë sa herë e kam thënë, ajo është diçka që del prej shpirtit, ti futesh në loj. Dhe do e kësha bërë, nëse do kësha komentuar, ndeshen Shqipëri-Rumani, sigurisht që ti jemi Shqipëri dhe Shqipëri, apo një ndeshje Por nuk mund të çmendë është ti sepse Barcelona i ka bërë gol Real Madridit apo Bilbao i ka bërë Espanyolit. Kjo është. E tani, qka është komentatori mirë? Shkurt. Komentatori mirë është ai i cili din kur të hyjë me histori, kur të hyjë në ndeshje, kur t'i lejoj pak shikusit të shohin futbolin, sepse ba. Ke parasysh? Edhe tash, nëse ne do ishim misafir, ajde, pasi jemi të ti, do vim shpi edhe të ti, dhe nuk e shohin një ndeshje futboli, Komentatori mirë do jetë aj që ne duke piseduar për muzik, nuk është anajon më e fort, do e dim se po e fitoj, por pati ka shanse kjo ekip. Pse, gjithmonë kur të kesh shanse, aj do naftoj me zërin e ti, do e ngrejt zërin, dhe pashtaj ne... Ose kur do hi goli, edhe në thëmë, e, u kryi 0-0, por ka pas shumë shanse Bilbao me Atletico Madridin, edhe neve në kaftuar. Kjo është të tërë. Vetëm shkurt, deshta të komentimi. Neve së në ndalishim. Komentimi. Së në filluam, sa të flasim, së në ndalishim. Po, nuk është. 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 Vetëm pas. Po, nuk është kreativ komentatori. Ai ka rënë. E humbi vizitën edhe ndeshja. Sigurisht po. Pa marr parasysh kush luan. Ai shikuesi e shef se Samiu ja pasoi topin Avniut, Avniu ja pasoi topin Maxit, Max ja pasoi topin Fatoni. Dhe Fatoni bëri gol. Nëse ti nuk e elemente, nëse nuk e ke simbolikën, nëse ti për shembull, ja, tjeta e start, për shembull, në stilin e ndonjë karatisti, për shembull, mu më ka ndodhë, në karatistën, një start në stilin e Enver Idrizit, për shembull. A, ndeshja është futbolistikë është, edhe normalisht kom pasë fjalë miradije, ose bja ta shepa i levdoj vetër, Por, prapëthen, do në thëtë, gazetarit duhet jetë, si në mos komentatorit, kreativ. Mu më vjerë shumë keqë, ajo shkollë e ishë Federatës Jugoslave, ata komentatorët Kroat, ata komentatorët Dalmatin, si që kanë qeni Edo Peci, si që kanë qeni Marko Markoj, si që kanë qeni Indjeri Veli Vranici, Gani Ajeti,
ata kanë qenë vërtet një shkollë e ju komentimit. Ju jeni më të mirë se ata. Qam që... Avni, une mundohem Maxi edhe qam që kur gjilin e natine. Kur gjilin të unë, veç kom e pytë. Që ka tre në sport, asgjë, a dini mëre me dasht, a dini me pi, a dini me ndigju muzikë të mirë, a dini me ndigju një kangë të mirë, si alla në gjmije, një kangë matë mirë t'i honës. Jeki, unë e du strofën edhe refrenit e kangës të andet fundit, që na tranoj kredve, mi ja u imponu pak t'yne sportistave me ishti me dasht. Në që ndisht tekstin e për kanë. Një promo e vërë. Ate një përshëndes. Letra do t'i gris, jetë redonis, do të bëj si kure lumë të nja. Do filloj të pi, të të haruj ty, në këtë qast të mikra kine ka. O, dashu, Falemderi shumë, ta është ti boj pak ma emocionar se krejt në fund dhe të futën një dikut e dashnia të familja. Te gratë, te fmit, ta jo që është me ngrohtë, me i dashur për gjithë ne. Faton, si vija jote ishte stërmbushun me zëdhëna si komitetit... Ekzekutiv të cikë. Ekzekutiv të kinës. Kinës. Po, e kështu me radhë, nuk kemi ko për gjitha ato, po janë arritje, situatësit, maksis, si gjithë, thashtë që rasisht jeni këtu. Qam që, i martuar me shoqen timet klasës Gjyltenën, një zonjë e zakonshme, me cilën keni tre djemë të mrekullushëm, një familje që ka lakmi gjdo kush... Avni, do të temë shto personalisht faktësht, kam një familje me cilën krenohëm dhe edu në bëgjithë të tre djemë, dhe po, tre djemë njerishtë. Gjdo herë dhe kjesht tre që amëshe? Ashtë, po, mu më rastisi një tragedi shumë e rëndë në vitin e kaluar me tre anar, e cila kështu thjeshtë qofshim unë dhe bashortja ime, do të Gjylteni prinderit e fundit në këtë botë të cilët kemi përjetu një tragedi të tilë dhe po e lëmë me kash. Po, e kam Ronin, e kam Amarin, Ronin është vitin e tretë studime në Ankara. Gjyteni gjithë një të përkra, gjithë një që ndronë pas teje? Sigurisht, ajo që ndronë pranë meje, unë pranë saj dhe normalisht kemi arrit jo të ambjetojmë, jo të ambjetojmë, po të Amar është i diçka që ka dash zotit të ndodhë. Sigurisht, sigurisht janë disa regula. Ashtu, pra familja është... Nuk i bëjmë do të ne, por me gjithë ato ne besojmë në një jetë tjetër dhe... Ashtu, pra avni familja është diçka e shejtë dhe krenohem, thjesht elon si gjdo fush me familjen... Sigurisht. E ti, Amarin e dua shumë, është tash klasa e pestë është dhe... Roni ku arritin baroj studimet? Roni është viti 3 si vjetë në Ankara dhe besoj se viti nashë... Avni, ka vetëm një pengë që s'ka një vajzë. Do të kthejet këtu? A, që avni? Vajzë është jenë maj bukra e shpisë. O e thëmë njeri maj varfë në botë, jenë që s'pata një vajzë. Vajzë do vje, i shala Roni së shpeti bëjnë një dasë me në nuse. Zakonisht nuse të fmive logaritës si vajzat e tyre, aqë më te për ata që s'kanë vajzë. Sigurisht. Max, edhe ty të njohë, bashkë me bashorten. Bashkë. Dua pak futin brenda, filloj me gazetarin, sot është një profesore në një medrese, apo jo? Ashtu, shkollat mesme, ligjeron në sociologjin, edhe tash është me ljumëtër sësa në gazetari. Me vludën, natrysht, kemi qenë atë periudën kur jemi njoftuar në gazetari. Ashtu. Kemi edhe dy fëmi, është Aldini dhe Eda. Aldini është 10 vjeç, tani për 11, dhe Eda, e cilë është 4 vjeç me dërëtet, një qik, e cila... Dim t'i lakmoj, më dhe fatrumi. Êshtë e babit, e cilë është e babit. Mirë po, unë jam fatrum që jam rritur në atë mjedis, ku kam pasur mundësi
prosperoj edhe pjesën profesionale, por të kem edhe përkrahjen prej bashortës. Jam munduar që atë përkrahje të rikthej, dhe tash është ai momenti kur rritën fëmijët e sheksi kanë kaluar shumë vjet. Dhe unë jam me të vërtet shumë i lumtur në atë pjesën që arri të shijoj dashurinë e fëmijëve, që vazhdimisht edhe kur jam në punë më telefonojnë si e babi, më ngon. Mos mami do të nxit, shofe ku është babi. Ne llastisim dalgadal, është problemi, po me të vërtet jam te i kënaqur në atë pjesën në aspektit familjar. Pa Zotit jenë kështu edhe gjithë ato miqët edhe gjithë njerëzit. Atë knatësi që i kam në familje. Dhash Zotit, Faton, i martuar me dy fëmijë, bile emrin e djalit e kishe lënë të babait tënd, i cili ka qenë profesor fizkulture. Apo? Jo, ka qenë arsimtar. Fizkulture? Jo, jo, i përgjithshme. Sigurisht ka filluar karjerën si din diçka si duket. Jo, nuk mund ta gjurmojmë më tepër, pas kanë gënjur. Sigurisht që fillimet e babait tim të ndjer kanë qenë si arsimtar i edukatës fizike. Më pas, me gjithë se e di si funksionon grupi klasor, prej klasë parë deri të katërtën, është dashur që ti bëjnë kretë të mbajnë të gjitha lëndët, por me fizkulturën që në base ai gjeni do të kështë shkuar të unë. Kemi vendosur ashtu, sepse me shoqen time, Vlonën, me qëfar profesioni është nusja? Sigurisht që ne profesionin për momentin i rritë fëmijë. Sepse s'ka profesion, unë i kam thënë ditë më parë, ta kam lakmin, sepse unë punoj, vërtet kam shumë angazhime dhe mungoj shumë në shtëpi, gjithmonë nëse mund ta quajmë vetë. S'pa ku njeri prind jetë 24 orë me fëmijët, sigurisht, ne kemi vendosur, ka punuar edhe ajo, por kemi vendosur në momentin që kemi nisur fëmijët, kemi vendosur që thjesht edhe bashkëshortja edhe unë, është më e rëndësishme që ajo të jetë me fëmijët, sepse nuk ka punë më të rëndësishme në botë. Unë ja kam zelin që ata fëmijët që i kemi sot, ajo i kam bajtur për 9 muaj në bark dhe më pas gjatë gjithë kohës është me ta. Tani, nëse mund ta quajmë veten ne të suksesshëm, nëse kemi bërë diçka në jetën tonë, unë do të përsëris atë fjalin që thotë pas çdo njeriu të suksesshëm është një grua e suksesshme. Sigurisht. Dhe kjo është në rastin tim 100%, sepse aq mungesa në shtëpi, aq udhtime, aq gjëra, thjesht njeriu të dhe i bezdiset, kur unë bezdisem duke flituruar, duke udhëtuar, sigurisht që është mungesë e madhe për gruan, për bashkëshorten, për të rritur, dhe ditë më parë ja kam thënë, po e them publikisht, sepse gjithë më thonë, Faton, ti shumë lodhesh, Faton, është një jetë shumë stresuese, kam qëndruar një ditë në shtëpi, kam ndarë gjithë kohë, dhe duke u marrë me fëmijët, djali ka 10 muaj, është shumë i lëvizshëm. Jam dalë dhe kam thënë, shiko, gjithë familja flasin për mua, sepse ti punon shumë angazhime, shumë këtë. Do t'ja rrisë të rogën gruas, do t'ja bëjë. Po jo, përfundimisht, jo, ajo ka qërë, i kam thënë, sinqerisht, unë me gjithë se gjithmonë ja di brenda vetës, por nuk më pëlqenë asa jo fletë për mua, asë unë për atë, sepse nuk është se do lafdrojemi mes vete, por i kam thënë, heroj vërtet i e ti këtu, i kam thënë, t'ja dalësh, të qëndrojsh gjatë gjithë kohës me fëmijët dhe me gjithë detyrat tjera që edhe mua, të më rri prapa, të më mbështes, sigurisht që ajo është heroj vërtet dhe unë... Atëherë duhet të adim në fillimisht nënave tona, motrave tona dhe grave tona. Të dashur miq, kolegë të nderuar, unë nuk di sa munda të provokojmë ato pytjet për sportin, sepse unë vërtet nuk kam lidhje, po arrita të provokoj të bëjmë një show të mirë televiziv sonte. Sa mi falemderi që ishe në kompromis. Avni, vetëm edhe diçka para se të mos t'i bje lavë datë, ndoshta tash po jetoj me një kohë kur për plëtë do të temë shto batica do të e pa parashikushme, vetëm deshta botrisht ta falenderoj shtëpinë time, ku punoj, do të thotë, që më ka mundësuar të jem spaku në 3 mega ngjarje të nivelit botëror, edhe unë të jem pjesë e gazetarisë elite evropiane dhe asoj botërore, si që kanë qenë, si që kanë pas rastin Mavsi, po besoj edhe Fatoni, po ashtu të udhtojnë mjaft të përcjellin kampionate të ndryshme, kështu që atë që ma ka mundësuar shtëpia ime të atë programi i radio-televizionit të mashtrisë, servisi publik dhe zgjuar Shqipe, e falenderojnë nga zemra dhe nuk kam fjarë me të cilë. Mirënjohja është punë shumë e madhe, por unë do të thojë edhe të kundërtën. Edhe shpia duhet me qene falenderume me ty, me mu dhe shumë të tjerë. Sigurisht po. Por në fund, vazhëmisht në besin shumë fjali pa thonë,
Po, unë vështesha të të falemderoj që ishe misafir. Unë vështesha vetëm them që falemderim për fund. Falemderimi është që falemderimi shkon për ty në adresën tënde që na ke bashkuar të jemi në një studio. Me fatonim vazhdimisht jemi në kontakt me Samiun pak më rrall, po ja ky është emisioni i parë në cilin jemi të tre misafir. Prandaj. Unë besoj që nuk do të jetë i fundit. Faton, unë ty të falemderoj që erdhën kompromis. Mu mërë të keqë që s'munda si vinë të ndë shumë të gjatë ato zëdhansa e ato komitetet Kinës e cilat ishin nuk i kuptova krejtë, po me gjithë atë edhe që e një gazeta shumë i sukseshëm me shumë angazhime. Unë të falemderoj që erdhem, derove. Jam nderuar unë që isha këtu, nuk isha zgjidhje tjetër mos të jemi pranishëm, sepse nuk di maksi nëse ta tregova kur më kaftuar, këshu në filan datë do jesh misafir. Edhe i them 90% po, sepse nuk mund të refuzoj avnijun, por gjithsesi të shoh orarin sepse bëhet fjalë një udhtim në Turqi, më thot shumë e lehtë faton nëse ke udhtim. Unë mendova se do më jap një termin tjetër, thot do anulosh atë udhtimin dhe do jesh. Udhtimi nuk ndodhi, unë jam këtu, i nderuar dhe i respektuar që më kishin dar, edhe bashkë me kolegët, tu i falenderit. Në emër të dy kolegëve do thot mi, dhe në emër tim personal, kishim nder, do të dheshim të privilegjuar që ishim pjesë e këti emisioni Kompromis, ku kam defiluar shumë personalitete eminente të natyrave të ndryshme. Nderi ështimi, shumë falenderit. Të nderuar mi që ishte Kompromis në të Sami Ademi, Mahir Thaçi, Faton Zylbehari. Ndahemi këtu me një këngë të bukur të Jehona Band dhe shihemi në një Kompromis tjetër. Jeki. Pak më rritëm, a? We'll be right back.